Kudu hair name style. Do shijojmë një piknik me Ervin Kurtin. Unë mund të bëj çfarë të dua, po vetëm mos na bëjnë foto dhe mos na hiqen për portale. Dhe të provojmë produktet Fendi me Cindy Kokomeci. Nëse ka diell, reflekton. Mund t'i verboni të tjerë. InStyle, çdo të premte, ora 17:30.